Gjatë ditës së djeshme, Drejtoria Vendore e Policisë së Durrës me anën e një njoftimi zyrtar ka bërë me dije se jemi njoftuar nga familjarët e shtetasit me iniciale SP, 32 vjeç, i cili ishte futur në det për të peshkuar dhe kishte humbur kontaktet me familjen. Vjen kërkimet nga forcat e policisë, polumbarët dhe forcat detare. Ndërkohë, shqetësimi i familjarëve është i madh për zhdukjen e 32 vjeçarit. Dy ditë më parë, ai kishte dalë me shokut për të gjuajtur oktapod me pushk deti, por meqë nuk ka dalë në breg dhe në afërsi të tij janë gjetur rrobat, dyshohet se mos i ka ndodhur ndonjë fatkeqësi. Petrit Prifti, xhaxhaj i Silvi Priftit, i cili rezulton në zhdukur prej 2 ditësh që kur hyri në det për peshkim, ka dhënë disa detaje në lidhje me ngjarjen. Ai është shprehur se nipi i tij ka dalë për peshkim si zakonisht, i shtyrur nga nevoja ekonomike. Sipas të afërmit, kërkimet për gjetjen e të riut janë bërë sa për të thonë, ndërsa ai deklaron se strukturat nuk funksionojnë. Djali si zakonisht del gjunë në motor për halë dhe veda për nevoja ekonomike dhe kaq. Burokracia është e jashtëzakonshme, strukturat nuk funksionojnë. Kaq mund t'ju them. Kërkimet kanë vijuar edhe gjatë ditës së sotme nga forcat e policisë, ajo detare dhe polumbarët.